Federata e futbollit të Kosovës po përgatitet për kuvendin zgjedhor, I cili është paralajmëruar të mbahet më 5 shkurt. Por pak ditë para këtij procesi, futbolli I Kosovës është përfshirë në një përplasje të hapur institucionale mes Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit dhe Shtëpisë së Futbollit Kosovar. MKRS I ka dërguar një email zyrtar FFK-s, ku e paralajmëron se parambajtjes së kuvendit zgjedhor është domosdoshme të bëhen disa ndryshime statutore dhe rregullime në aktet e tjera të brendshme të federatës. Sipas ministrisë, këto ndryshime janë të nevojshme për të harmonizuar statutin e FFK-s me ligjin për sport dhe udhëzimet administrative që e rregullojnë veprimtarinë e federatave sportive në Kosovë. Në këtë shkresë, MKRS thekson se harmonizimi I kërkuar lidhet drejt për drejt me marrëveshjet e arritura gjatë procesit të licencimit në vitin 2023, në të cilin ishin të përfshirë përfaqësues të UEFA-s, FIFA-s dhe vetë ministrisë. Po ashtu MKRS I ka rikujtuar FFK-s obligimin për të përfunduar procesin e licencimit për 7 lidhjet rajonale, si dhe për shoqatat profesionale, duke theksuar se ky ka qenë kusht I vendosur edhe gjatë vitit 2025. Nga ana tjetër, FFK ka deklaruar se ndryshimet statutore janë miratuar tashmë dhe se statuti është harmonizuar me ligjin e ri të sportit, si dhe me kërkesat e UEFA-s dhe FIFA-s gjatë kuvendit të kaluar. Organizations that are FIFA and UEFA regarding the proposed amendments of your statutes. At FIFA, we have appreciated your federation's transparency as part. Megjithatë, kjo deklarat nuk I ka zbutur shqetësimet e ministrisë. Situata është përshkallëzuar edhe më tej pas një shkrese tjetër zyrtare që Ministri I Sportit, Hajrullah Çeku, I ka dërguar drejt për drejt UEFA-s dhe FIFA-s. Në këtë shkresë, ministri paralajmëron për shkelje serioze ligjore, statutore dhe financiare në Federatën e Futbollit të Kosovës, si dhe për manipulim të procesit zgjedhor. Sipas kësaj shkrese, ministri thekson se komunikimi institucional mes MKRS-s, UEFA-s dhe FIFA-s ka nisur që nga viti 2023, kur FFK kishte dështuar disa herë të përmbushte kushtet ligjore për licencim. Në atë periudhë, federata ishte licencuar vetëm me kushte të qarta dhe të dokumentuara, ku ishte obliguar që brenda 6 muajve të ndryshonte nenet jo demokratike të statutit, të harmonizonte statutin me ligjin për sport dhe ligje tjera, si dhe të parafronte atë me standardet e qeverisjes së UEFA-s dhe FIFA-s. Ministria rikujton se në atë kohë edhe vetë UEFA dhe FIFA kishin kërkuar shprehimisht që të rregullohen dispozitat që lidhen me zgjedhjen e presidentit dhe komitetit ekzekutiv. Sipas MKRS-s, këto kushte nuk janë përmbushur deri më sot, ndërsa federata ka vazhduar të deklarojë publikisht se ato janë realizuar. Një nga pikat kryesore të kontestuara është mekanizmi I kandidimit për kryetar të FFK-s. Sipas statutit aktual, një kandidat duhet të sigurojë 15 nënshkrime mbështetëse nga anëtarët e federatës. Në një federat që ka 40 anëtarë gjithsej, por vetëm 26 prej tyre janë të licencuar dhe me të drejtë vote, ky kriter, sipas ministrisë, e bën praktikisht të pamundur garën reale dhe krijon mundësi për vetëm një kandidaturë. Në këtë kontekst, MKRS I ka drejtuar një pyetje të drejtë për drejtë UEFA-s dhe FIFA-s nëse një rregull I tillë është I pranueshëm sipas standardeve të tyre. Në shkresë përmenden gjithashtu shqetësime lidhur me menaxhimin e fondeve të FFK-s. Ministria lë të kuptohet se janë identifikuar parregullsi serioze në raportet financiare dhe kërkon sqarime urgjente nga UEFA dhe FIFA për mënyrën se si janë trajtuar këto gjetje dhe pse sipas MKRS-s nuk ka pasur reagim institucional nga organet ligjzbatuese në Kosovë. Ministri Çeku thekson se veprimet e MKRS-s nuk përbëjnë ndërhyrje politike, por zbatim të ligjit. Ai paralajmëron se zgjedhjet nuk duhet dhe nuk do të mbahen pa u përmbushur detyrimet ligjore, përndryshe ministria do të veprojë në përputhje me kompetencat e saj. Në këtë kontekst, vlen të përmendet se Federata e Futbollit të Kosovës ka qenë objekt I një procedure zyrtare nga UEFA, e cila ka përfunduar me një dënim financiar prej 50.000 eurove dhe vendosin e federatës në regjim monitorimi për 3 sezone radhazi. Sipas dokumenteve të publikuara nga UEFA, problemet janë konstatuar që në fillim të vitit 2023, kur u evidentuan parregullsi në zbatimin e sistemit të licencimit të klubeve, veçanërisht në aspektin e kontrollit financiar dhe verifikimit të dokumentacionit.
UEFA ka pranuar se klubet kosovare nuk janë penalizuar sportivisht për sezonin 2022-2023, por vetë FFK e ka pranuar dështimin në zbatimin e plotë të kritereve, duke nënshkruar një marrëveshje me UEFA në gusht të vitit 2023. Kjo marrëveshje parasheh një periudhë 3 vjeçare monitorimi nga sezoni 2023-2024 deri në 2025-2026, si dhe obligime të qarta për përmirësimin e sistemit të licencimit, forcimin e kontrollit financiar, rritjen e transparencës dhe përfshirjen e ligës elitare të femrave në këtë proces. Dalja nga ky regjim është e mundur vetëm pas sezonit 2026-2027 nëse të gjitha kushtet përmbushen. Ndërkohë, Federata e Futbollit të Kosovës ka reaguar ndaj raportimeve për dënimin financiar duke i mohuar interpretimet se bëhet fjalë për keqpërdorim fondesh. Në reagimin e saj, FFK thekson se marrëveshja me UEFA-n është nënshkruar në vitin 2023 dhe ka për qëllim forcimin e departamentit të licencimit dhe rritjen e kontrollit ndaj klubeve. Sipas Federatës, ndalimi i shumës prej 50.000 eurosh lidhet me këtë marrëveshje dhe jo me ndonjë proces aktual, ndërsa raportimet e fundit i cilëson si keq interpretime në prag të zgjedhjeve. Në këtë situatë, ku vendi zgjedhor i 5 shkurtit mbetet në qendër të vëmendjes, ndërsa pritet të shihet se si do të reagojnë UEFA dhe FIFA ndaj kërkesave të MKRS-s dhe nëse procesi zgjedhor do të zhvillohet sipas planifikimit apo do të shtyhet deri në përmbushjen e kushteve ligjore.